Pandemia COVID-19 ka krijuar një situatë të pazakon në mbar globin. Në vendin ton, efektet negative kanë nisur të përshkallëzohen duke goditur më fort biznesin e vogël, i cili po shkon drejt falimentimit. Albani Steri, kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë durës, shpreh se kjo krizë ka prekur të gjitha kategoritë, duke veçuar sektorin e turizmit, i cili aktualisht është në kushtet e vdekjes klinike. Për këtë arsye, dhomat e tregtisë dhe industrisë dhe shoqatat e biznesit në vend i kanë propozuar qeverisë një paketë financiare gjithëpërfshirëse me 8 pika kryesore, që sipas tyre do të ndihmonte në rimëkëmbjen e shpejtë ekonomike. Masat strëngose që me drejt faktikisht janë marrë nga qeveria për me qëllim parandalimin, po themi, dhe te kalimin e kësaj situate të shkaktuar nga ky virus, kanë lënë pasoja shumë të rënda për biznesin, sidomos në bizneset e vogla, cilat pothuaj se mbi 50% janë të sigurt drejt falimentimit, por edhe bizneset e mëdha, të cilat kanë filluar të mbyllin dhe kanë filluar të shkurtojnë fuqin punëtore. Situata, sidomos në disa sektorë, është katastrofë, me thamë drejtën, sepse sidomos sektori turizmit, sektori transportit të udhëtarve, sepse janë sektorë që janë mbyllur me ligj. Dhe ne nuk e dim të më thëmë se si këto do të mund të mbjetojnë në të lloj situate, dhe për këtë arsye ne si dhome tregtisë dhe industrisë durës së bashku me gjithë dhomat e tjera të tregtisë në gjithë Shqipërinë, por edhe një pjesë mirë të shoqatave, kemi kërkuar nga qeveria miratimin një pakete financiare në ndihmë të biznesit, dhe kjo paket përfshin 8 pika, të cilat janë gjithë përfshirëse, përfshin pothuajse të gjithë sektorët dhe siç ju e dini janë bërë dhe publike dhe s'po dua të zgjatem shumë, por kanë një shtrirje të gjerë, fillojnë që ke subvencioni pagave të bizneseve, që ke përjashtimi dhe shtyrja e taksave, qoftë ato vendore, qoftë edhe tatimburimi, tatimfitimi, sigurimet shoqërore apo taksat tjera, me qëllim që biznesit ketë dhe të marri frymë dhe të ketë mundësi të ketë likuiditet, në më thamë dhe të rifiloj gradualisht dhe të mos të falimentoj, sepse nga parashikimet tona, parashikojmë që rritja e numrit të papunve do tjetë shumë e lartë. Dhe përveç kësaj, parashikohet një situatë shumë e vështirë për biznesin, sepse kjo situatë edhe mund të zgjasi dhe sidomos për sektorin e turizmit, nevojitet një paket e posaçme që të ketë mundësi të ndihmoj këtë sektor i cili aktualisht, po themi, është në gjendje, është në vdekje klinike. Zoti Steri nënvizon se papunësia në këto kushte do të rritet ndjeshëm, duke prekur të gjithë sektorët. Për këtë arsye, nënvizon ai, duhet bashkëpunim, duke sjellë në vëmendje edhe praktikat ndërkombëtare. Atëherë, prek të gjithë sektorët, pa përjashtim. Biznesin e vogël, prek biznesin e madh, sidomos sistemin e fasonerisë, por edhe bizneset prodhuese, bizneset e mesme absolutisht do ketë shkurtime të fuqisë punëtore. Nga parashikimet që ne kemi bërë, dyshohet që edhe nëse merren masa prap do ketë problematika, por një paket do të ishte domosdoshme dhe etike për mbijetesën. Nuk është se po e kërkojmë ne, ëh, si përfaqësues të biznesit këtë, por këto janë praktika jo më larg, por dje vetë Bashkimi Evropian parashikoi një plan Marshall për gjithë vendet e Bashkimit Evropian, sepse si rrugë të vetme të tejkalimit dhe të kapërcimit të kësaj situate. Apo shumë vende të rajonit kanë nxjerr tashmë paketën e tyre fiskale të ndihmave me qëllim që bizneset mund të kapërcejnë këtë situatë jashtëzakonisht vështirë. Nuk ka ky virus apo kjo pandemi do të preki të gjithë ekonominë dhe është shumë e rëndësishme që qeveria të bashkëpunoj me biznesin dhe tulen dhe me përfaqësuesit e biznesit për të gjetur rrugët për kapërcimin e kësaj situate. Në lidhje me supermarketit të huaj që operojnë në vendin tonë, kreu i dhomës së tregtisë dhe industrisë durës thotë se një pjesë e tyre kanë pezulluar aktivitetin, ndërsa të gjithë po përballen me vështirësi që nëse shtrihen në kohë do të shkaktojnë dëme të pariparueshme. Ata si të gjithë supermarketet absolutisht një pjesë, po themi, po kalojnë në vështirësi jashtëzakonisht të mëdha,
Një pjesë po e pezullojnë aktivitetin duke pritur po themi një situatë të kaloj kjo situatë e vështirë, por situata është shumë e vështirë dhe nëse nuk ndërhyet tani në këtë moment, atëherë pasojat do të jenë të jashtëzakonshme dhe të pakapërcyeshme për biznesin. Nga ana tjetër, Zoti Steri vlerëson se edhe media duhet të përkrahet në këtë situatë të jashtëzakonshme, pasi nuk bën përjashtim nga gjendja kritike me të cilën po përballen bizneset. Media është një biznes, dhe si një biznes ndjen këtë lloj pasoja, këto pasoja dhe natyrisht që ka nevojë për mbështetje. Por kjo është e përgjithshme. Domethënë qeveria duhet të kuptojë që nëse nuk ndërhyjnë në mbështetje të biznesit, është e pamundur që të mbjetoj. Një shtet dhe mund të falimentoj, por biznesi kurrësi nuk mund të falimentoj. Nëse falimenton biznesi, shteti gjithsesi është i falimentuar se nuk ka kush do paguaj taksa dhe krijohen pastaj probleme të jashtëzakonshme sociale, për sa i përket qoftë papunësisë, qoftë edhe problemeve tjera, që neve nuk do donim më që të shfaqeshin. Por edhe media si pjesë e biznesit po themi dhe si pjesë e aktivitetit, pilesun do doja ta falenderoja median, sepse sidomos në këtë lloj situate jashtëzakonisht vështira ata janë në krye detyrës, duke pasqyruar po themi dhe duke ndihmuar në tekalimin e kësaj situate. Kërkesat e bizneseve janë përqendruar në tekalimin e krizës aktuale. Konkretisht, ata kërkojnë që të kompensohen pagat e punonjësve dhe të përjashtohen nga detyrimet fiskale deri në kthimin në normalitet, kompanitë e transportit të udhëtarëve, sipërmarrjet e hotelerisë turizmit dhe agjencitë turistike, bizneset e vogla dhe të mesme që janë mbyllur. Të përjashtohen nga detyrimet fiskale bizneset që kanë pasur rënje të ardhurave me 20%, të ulet çmimi i energjisë elektrike me 20% për sipërmarrjet prodhuese, subvencionim në masën 50% të qiras për subjektet që janë mbyllur për muajin mars dhe prill. Të përjashtohen nga detyrimet fiskale dhe të kompensohen pagat e punonjësve të kompanive që kanë pasur rënje të ardhurave mesatare me 30%. Garancia sovrane të jetë e palimituar, të përfshijë të gjithë sektorët dhe shlyerja të fillojë në janar të vitit 2021. Po ashtu, bizneset propozojnë të rishikohet buxheti në funksion të situatës, të shlyen detyrimet ndaj sipërmarrjeve private brenda kësaj periudhe, si dhe të gjitha donacionet që qeveria do të marrë në kuadër të COVID-19 të njihen si shpenzim i zbritshëm nga sistemi fiskal. Ndërkohë, qeveria shqiptare është duke punuar për të hartuar një tjetër paketë mbështetëse për bizneset.